3.628 maturant janë ulur sot në bankat e shkollave për të dhënë provimin e tretë të lëndëve të detyruara. Lënda e matematikës, si një lëndë shkencore, i shton edhe më tepër emocionit e maturantëve për zgjidhjen e problemeve dhe të ekuacioneve. Ndryshe nga dy provimet e para, i gjuhës së huaj dhe ai i lëndës së letërsisë. Përgatitjet gjatë të gjithë vitit, por edhe konsultimet të zhvilluara që nga muaj i shkurt mes mësuesve dhe nxënësve, do t'i ndihmojnë këta të fundit që të arrijnë rezultate të kënaqshme. Emocione kemi, më dhe më thëmë. Si me ndonë, që rezultate që tani një të provim? Që keni margjet që të tyre? Ne jemi përgatitur për rezultate maksimale, së kjo është qëllimi jonë. Gjithës si është frikë, së është provim. Jemi përgatitur për provim? Pa, pa, jemi përgatitur normal. Si me ndonë që do vitit që rezultate që tani? Besoj se të dalim mirë, duke mësuar gjithë vitit, normal që të dalim mirë. Deri më tani ne kemi bërë konsultat, pavarësisht mësimit që bëjmë, domethënë të plot, besoj se mirë të dalim. Ti ndihemi të sigurt, kemi punuar gjatë vitit konsultimet, kemi mësuar, kështu që them se çdo gjë do të shkojë mirë. Nga ana e drejtorisë arsimore janë marrë të gjitha masat që nga zhvillimi i provimit të parë, duke u krijuar qendra të posaçme provimi dhe duke u caktuar mësues të trajnuar për ndjekjen e të gjithë procesit të zgjidhjes së testit.